Me këtë Bidon, që pati dal ky Bidua, çka e ka ky talent, që doli dhe në popull. Shumë e njoh, kam folur, se m'u duk në fillim njeri për të qenë, se çdo njeri do një njeri të mirë, të ketë bisedoj një gjë. Po shumë shpejt filloi e fry barku o burri dhe ot. Sa hyri në parlament. Kështu që para se dalësh në popull duhet të jesh qofse ke të pastër për vete. Që ta mbyllim me atë pyetjen që bëre, ç'punë ka repisti? Kur ka repist Shqipëria, po ta marrësh ndryshe. Apo jo? Apo u shpla me këta tjerët që ja dha, ça i dha, tash dal të sjellim këtë nga jashtë, që të bëhemi na shikoj bota. A, ti do të thuash se je edhe ti palaço, në thonjëza e them figurative, ma di, shakan. E nuk e thua, po ma jep sinjali mua që do me thënë, mo, mos i jep në 10 mijë këtij edhe tjera t'i fut në xhep sikur u bën harxhime. Se isha një në Lushnjë unë atë që kanë kapur që e hoqën si kryetar bashkie. Mora vesh që ishin firmosur tjera për tjera, unë s'u lek fare xhanëm. Flas që janë me dinjitet. Ju vun këti Artan Goxhajt, ku të vun, Tan Goxhaj, si e ka, djali. Dritan Goxhaj. Dritani, Tani dua t'i them unë, kot, në atë budallikun tim. Që ishalla ta kisha mik se është djalë për të qenë, ose Tan Hoxha që thotë ato që thotë, kolegu jot, gazetar, pse nuk i dëgjojnë këta që janë për të dëgjuar? Po i nxjerrin 200.000 gjëra tash, sikur s'ka qenë në me UÇK-n apo ka qenë, Atje kanë shkuar për të vrarë babë e bir tash me Dilaverin, t'jatin, zotërinj të dy. E tash i kthehen që jo s'janë ashtu, po janë kështu. Një tjetër del atje thot po vajza ime kështu, i ka hallë shty vajzën që të bëhet deputete, çfarë do të bëhet. Me thënë çdo gjë kush të marrë një copë. Pra kush e do vendin ton? Kam dalë gjithmonë në intervistat e mia dhe kam qenë jo i kënaqur dhe shpreh atë që kam në shpirt. Edhe më ke thënë një herë nëse e mban mend, po mirë pozitivitet, pse nuk shpreh, nëse e mban mend. Ku ta gjej që ta shpreh? Edhe dalim një çik nga kjo temë, po e bëj dhe unë si Çani tash. Do të se më dëgjon e përshëndes. Ë, uh, që më ka ndihmuar pa mas. Ça u bë me atë Lulun që doli, se Lulu i them, unë ai është, nuk e di, a kërcimtare është, a burrë është, a burrë ka tjetër, a ça bëri ai me Parashqevi Simakun, si përfundim. Kot po e sjell kështu, si, se harroi populli u shava atëherë u bëra, se ne me, me, me libër shpie, të fillojmë ne. Po ku e kanë librin e shtëpisë tyre, lëre, se mos t'i hysh nëpër shtëpia, se janë palar dhe halet. Shifi oborrin, thoshte populli, shifi shpinë, shifi t'jomën, e thoshin në mënyrë kështu, pa t'i kërkosh të bijnë. Jo kot. Po dalim rrjetet sociale e shajnë. Çfarë ka bërë Edi Rama me rrjetet sociale? Pse se thot njeri që sa ka krijuar mashtrime, faqe falso që të kundërvihen e të bëhen e të sajojnë e të bëhen. Besim kam vetëm te Amerika personalisht, në qoftë se e merr. Qoftë se merr Trumpi me stafin e tij e kam thënë dhe dikur, besoj se ne do fillojmë të marrim frymë. Por populli gjithmonë do ngelet popull dhe populli atë racion që ka ngrënë, mos ta harrojmë këtë se harrojmë ne një, atë racion do haj prap. Ku vajtën Lapaj e Mapaj e gjithë këta ku? Mori karrike doli atje vet, ngeli vet. Pa i duket që në fytyrë që është i sajuar, duket që nuk kam gjë me të, e njoh dhe jam takuar me të, por Duket që në bisedë unë e kuptova, aq sa tru kam. Që nuk është për asnjë gjë, se çfarë do bëj? Do iki njëri të vijë tjetri. Kush e përhapi gjithë këtë lojë? Unë jo një, ti jo. Na sa të njoh unë. Erdha dy ditë në protestë. Nuk bëra as fotografi, as selfie, asnjë gjë, se do e bëja për mediat. Besoj se më kupton kur janë. Na sa më njeh. Nuk e bëra vlla. Vajta thjesht pash, isha me ata njerëz, po nuk duash të dukesh, nuk dukesh, jo. Asnjë s'e merr vesh. Isha që isha në Shqipëri, se bëra këngë të reja, me Ad Hilën dhe me Ed Balilin, ose me Ed Balilin dhe Ad Hilën, ose dhe me mua, dhe besoj se jam dhe unë mes, me Genc Malaj, me Klodian Qafokun, t'i them se janë qoka të keqen vllai se s'të paguajnë, pastaj e kupton, se bëjnë shaka. Uh, çfarë do ky i huaj në Shqipëri? O do sjellim grekët, që ngelëm duke i sharë, duke i bërë, dhe mirë bëjmë, jam dakord. O sjellim këngëtarët grek dhe u japim sa miliona, o do, mirë që nuk kanë sjellë dhe serbët, po më duket dhe serbët do i sjellin, avash avash. Vranë e prenë kosovarët që është gjaku ynë, ore, po, po, pse mos ta themi që është gjaku ynë? Kosova jemi ne, ne jemi Kosova, pse duhet të quhet Kosova veç? Shqipëria. Për mua Shqipëria janë, shqiptarë janë. Po duhemi apo nuk duhemi, këtë të kishim ne të gjithë. Të donim njëri tjetrin, e të thot Arjan Korka jo Gurjan që s'do kishte që mos them atë fjalën e keqe se na dëgjojnë populli çfarë ka populli me me që na kapi nervat ne qoftë në ekran apo në media apo do të thoshte Arjan Korka gjëra tjera për tjera çfarë do ishin gjithë ta bajgat e plerat që ne i paguajmë. Ata meritojnë tamam koshin e plerave. Dëgjova shumë analist, më ka pëlqyer dhe ai zotëria që e quajnë Ilir Kulla, që e ka. Bën analizat shumë të sakta. Po kur vjen puna aty pastaj që devioni që shkon ke Ilir Meta i dhëm shpirti, jo mik. I jap të drejtë, ë, flas me ato që thot hallall i qoftë. Mos dali populli i tortës, e tha shumë bukur. Edhe u bë virale kjo. Populli i tortës kush ishte? Hallexhiu nga fshatrat. Qeshte Sali Berisha atëherë me, me Lulin, e? O Luli, në mdylek i thonë këtij muhabeti si, apo? Luli do bëj politikan, që të kryej vetëm i lyente, po... Or ti djalë, ha, populli ka halle, populli s'ka të haj bukë. Edhe ai popull po u ngrit, do s'do do vi një gjë. Po si do sajohet prap. Po dali se s'kan sajuar kush do jetë, o ti miku im, më fal, se më lëvizi dhe kufja. Pa sajuar kush do jetë, pse kush do haj prap, unë e ti. Jo, jo, se unë e ti nuk dalim, nuk na lë njeri. prap njeriu ty do vjet. Njeriu i tyre do vjet prap. Po dal të shikojmë ça pamje do ketë. Arjan, ju tha që ke qenë pjesë e protestës dy ditë. Çfarë çfarë vutë re në protestë? Pra, çfarë ishte me çfarë ndjesi u larguat? M'u kënaq shpirti, m'u kënaq shpirti me atë që pash, thash se do vërtet do të tronditej vendi. Asnjë gjë s'po bëhet. U bë dita 40 sa është bërë sot. Sot jemi në datën 11, kështu? Sa është bërë? 42 besoj. 40 ditë. 42, më fal atëherë, nuk e di se ndoshta edhe edhe harrojmë se edhe mosha bën të vetën. Dhe themi shaka. Po të keqen ndaj, Kështu që populli besoj se nuk ka për ta lënë. Po a ka njerëz nga mbrapa? Unë i shifja të gjithë spiunat që ishin me celulare. Shikojshin, bëjshin, filmojshin, domethënë, filmonin, në kuptim që kujt i shërben kjo? Domethënë, populli po shkatërron popullin, që kur do ta marrësh ti që nga Skënderbeu merre? Ai harron që po njerëzit që ka pas afër do e hanë, se s'do e ha unë e ti, or jo. Do e hanë, domethënë të i marrin vendin e ta shkatërrojnë. Pse nuk dorëzohet, po kuptohet që po u dorëzua i mori fund, vajti brenda. Po vajti brenda, po t'ia marrin se gjithë tema është t'i marrësh ato që kanë krijuar, jo ato që hajtë se u fut siç u fut njëri e tjetri, që mos t'i them me emra tash, i ke në çdo rreth që ka qenë deputet apo kryetar bashkie që ka qenë, doli prapë e prapë janë llumi me njëri tjetrin, se i pash nga afër ç'a bëhet. Thash mos themi emra se i pash nga afër çfarë bëhet. O gjigand, o mjeshtër, o dole, ja hodhe, ja fute. Po kujt ja futi, njëri njerëzve tyre. E këta lerat që ishin rreth e qark, ishin ata lëpirsat që më fal për shprehjen se më dëgjon populli e s'dua ta them, bën dhe urinën një herë që mos ta them ashtu dhe prapë lëpin se s'e kanë për gjë. Fatkeqësisht populli atë racion që ka ngrënë, atë do hajë. Ata që janë mësuar të vjedhin, prapë do lidhen me njëri tjetrin. Do ikin, do vinë të tjerë, do vënë të rinj, prapë dhe ata. Po çfarë duhet të bëjmë? Pse nuk zgjedhim të duhurit? A ka të duhur Shqipëria? Ka miliona të duhur Shqipëria.